Radio Shkorça me mirëmëngjes. Ne kemi studion e mirëmëngjesit të martë 29 janar me të ftuarin në studio. E kemi edhe pak kështu të gjatë, por megjithatë e rëndësishme është që do të flasim gjatë me të, sepse si kjo e martë do të kemi pas dy javësh, do ta kemi sërish të ftuar në studio, do të flasim për një fushë e cila është ndryuar në një migrenë të kësaj shoqërie moderne me zhvillimin e teknologjisë, me mënyrën e përdorimit të internetit dhe me atë që mund ta përdor kushdo, sepse nuk ka filtra të caktuar ose nuk vendosen kufit e caktuar për moshat caktuara, të cilat bien pre e krimit kibernetik. Ky është emërtimi i tij teknik. Mirëmëngjes, mirëserdhe, Thanas Dimtër, ekspert i krimit kibernetik. E kemi të vetëm në rajonin e Korçës, kështu që ta kemi me Kimet. Ta mbaj mirë, sepse do të na ndihmojë në të gjitha këto biseda që do zhvillojmë në studio deri në fund sezonit të mirëmëngjes për të mësuar të gjithë ju krimi kibernetik. Cili është, çfarë na bën, sa na dëmton dhe cilat janë mënyrat me të cilat ne mund ta shmangim, ta zbutim ose deri në një farë mënyre dhe ta parandalojmë, të mos e kemi si dukuri në jetën tonë të përditshme, në përdorimin e internetit dhe të kësaj kohe moderne të teknologjisë. Po e nisim atëherë nga kjo fjalë e fundit, ta parandalojmë është e pamundur normalisht, por do përpiqemi të jemi sa më të kujdesshëm. Krimi kibernetik është smundja globale e shekullit, domethënë, dhe rreziku numër 1 duke parë zhvillimin e teknologjisë është bërë domethënë një përpjekje shumë e madhe në fushën e sigurisë, sadopak për të parandaluar, domethënë, sepse fillon nga grup mosha të rreziku 5 vjeç e lartë. Domethënë është pothuajse gjithë shoqëria e prekur. Çfarë është krimi kibernetik ose më saktë në gjuhën më të thjeshtë të kuptueshme për publikun, krimi informatik ose kompjuterik. Me zhvillimin e teknologjisë ka lindur nevoja që në luftën e parë botërore, është përdorur terma kibernetik, janë parë impulset matematikore dhe Norbert Wiener ka qenë i pari që ka përdorur termin kibernetik. Janë krimet e lidhura ngushtë me sistemet e teknologjisë. Do me thënë janë në kategoritë të ndara ku prekin si pas niveleve të siguri se fillon krimi kibernetik që është siguria kibernetike që prek fushën e terrorizmit që është me kryesoria për të fushave që prek drejt për drejt. Po, ajo është normalisht me kryesoria në nivel qeveritar, në nivel ndërkombëtar. Pastaj janë krimet kibernetike që prekin familje të cilat janë pornopedofilia, pedopornografia, është shumë një temë shumë e prekshme për të rinjt cyberbullizmi, domethënë bullizmi kibernetik. A ka bullizëm në është shumë e rrezikshme sepse bullizmi kibernetik është ai që ka çuar në rastet më të shumta edhe të vetvrasjeve. Ose të tentativave të vetvrasjeve tek të rinjt. Pse? Sepse një njeri që është ndryshe, një njeri që është të themi obez dhe ndihet shumë i ofenduar online ose në rrjetet sociale, sepse tendenca në jetën reale do me thënë mund të ndihet i ofenduar, por ka një parandalim, kurse në rrjetet online nuk ka një kontrol dhe ata shkojnë deri te ideja do me thënë e vetflijimit. Jo më parë se 2 vjet kanë dalë ajo loja Balena Blu. Ajo këtë synonte të gjente persona të dobët psikologjikisht që kishin probleme fizike dhe u anëzirte në pa që ata shkonin deri do me thënë te flijimi në fund. Pastaj ka një kategori tjetër shumë e rëndësishme është siguria në lidhje me transakcionet bankare, transakcionet ekonomike, siguria në blerjet online, siguria në përdorimin e kartave të kreditit dhe të debitit nëpër bankomate, sepse edhe aty jemi shumë të prekshëm nga rreziku. Siguria e dhënave personale kemi dëgjuar pas së rreth siguria e dhënave personale të vjedhjeve të dhënave personale. Ne kemi një problem këtu në Shqipëri. Legjislacioni shqiptar është në fazë përpunimi e sipër, domethënë dhe çdo vit dalin dhe ne kemi propozuar edhe si grupimi i ekspertëve domethënë disa herë projekt ligje që janë mirë pritur dhe janë ngritur domethënë për të u votuar, sepse duke qenë se është diçka e re për vendin tonë, ne përpiqemi domethënë gjithmonë të marrim këto ligjet standarde që ka në vendet e bashkimit evropian ose vendet e botës perëndimore. Pra që ka necur që ka necur këtë po, luftës ndaj krimit kibernetik. Sepse nuk jemi gati të themi ose nuk ka ligje që të mbrojnë popullsinë sa i përket krimit kibernetik. Faktikisht ligja është ai që
do me thënë të jebë dhe ty sigurin, të jebë mundësin që ti pasaj të shkosh të denoncosh. E para normalisht është që ti ta kuptosh që ajo që të ka ndodhur ty është një krim. Ti jesh ndërgjegjësuar dhe ndërgjegjësimi është faza e parë, do me thënë në këtë duhet të vinë ndihmë që nga familia, prindrit dhe sigurisht kryesorët janë sistemi arsimor dhe mësuesit. Unë jam me idejnë që duhet të futen programe në përshkolla në orët e informatikës, kryesisht. Pra pjesë e kurrikulës të bëhet dhe kjo kurrikulës të bëhet krimi kibernetik, parandalimi dhe ndërgjegjësimi i gjithë përdoruesve të internetit që mund të bëhen pre e formave të ndryshme të krimit kibernetik. Që të çojnë pastaj edhe në rastet e denoncimit, si janë rastet denoncuese në vendin tonë? Meqense ti je edhe ekspert pranë prokurorisë në rastet e krimeve. Po, eksperti jashtëm, domethënë. Eksperti jashtëm. Rastet janë shumë të rralla. Të pakta. Të pakta sepse është kjo tabuja, domethënë, që kanë, mbase nuk kanë dhe kulturën e duhur për ta denoncuar. Aty vin denoncojnë më shumë vjedhje celularësh, humbje të pajisjeve që hyn dhe këto në krimi kibernetik sepse hyn në vjedhjen e dhënave personale, duke qenë se një celular përmban gjithë jetën tënde private, foto, video, online, foto, video dhe ajo është një formë krimi. Po. Që duhet luftuar, por më bën përshtypje se ka pasur shumë pak raste denoncimi për pedofilin online, e cila është tema me dukuria më shqetësuese dhe më bën përshtypje sepse vinë nga zona shumë të larta denoncojnë. Ndërkohë që duke testuar disa filtra në programe të ndryshme nga vende të ndryshme evropiane nëpërmjet projekteve tuaja, është parë që qyteti është 10 fish më i prekur. 10 fish, 10 fish normalisht sepse po nuk ka raste denoncimi. Sepse të paktën nuk ka masur domethënë. Pjesa më e madhe fëmijëve janë përdorues të telefonave të zgjuar apo pjesa po të internetit. Të mendosh kur vinë denoncimet nga zonat e largëta dhe zonat e thella, si të mos mungojnë rastet ndërkohë nga qyteti nuk ka patur e qytetit. Nga qyteti të paktën këto 2 vjet e gjysmë, 3 vjet që jam unë ekspert dhe nuk më ka rasti sur të them drejtën. Në lidhje me këtë temë, ka pasur tema të tjera. Ndoshta ndalen tek ajo faza që në momentin që ndjen të kërcënuar apo ndodh diçka në rrjetet sociale, mbyllin profilin dhe lën me kaq. Ka shkuar deri tek një rast denoncimi, por që kjo do të ishte më e drejta sepse do të parandalohen dhe shumë raste të tjera. Po, shumë fëmijë të tjerë që mund të bien pre e kërcënimeve të tilla online. Këtu por, kjo duhet një punë e madhe në sistemin arsimor, ndoshta mësuesit, ose që t'ju qëndrojnë pranë fëmijëve, por edhe që t'i edukojnë me këtë. Mësuesit dhe kryesisht psikologët e shkollave, sepse është një grupim psikologësh që është diçka shumë e mirë që ka bërë detyrë arsimore, dhe me ata duhet punuar shumë, sepse është psikologu që duhet t'ia bëj fëmijën që ai t'i tregoj pse, sepse fëmia nga mosha 5 vjeç e lart fillon krijohet ajo tendenca që ai t'ia fshehë prindrit diçka ose të gënjej. Diçka që nuk shkon ose diçka që është e papranueshme ta fshehë. Prindri e ka të pamundur që ta zbuloj fëmin, duke mos pasur filtra të instaluar, duke mos pasur nivel kontrolli që prindi ta kontrolloj fëmin. Është shumë e vështirë që të zbulohet dhe kur arrin zbulohet kur ka ndodhur e keqja ose kur është në prafë. Vetëm rastet ekstreme. Rastet ekstreme domethënë. Kam përshtypjen që ngelen edhe rastet thjesht të denoncuara, të themin thonjza deri tek prindrit dhe mbyllet me aq. Për të mos shkuar drejt një denoncimi, sepse nuk janë të vetëdijshëm për problemin që ka shkaktuar dukuria në fjalë. Çfarë do të mendojnë të tjerët për fëmijën tim e të tjera e të tjera? Pikërisht. Por që duhet heqim dorë nga këto gjëra për të ecur përpara. Kjo është gabimi sepse ata duke pasur si të thua shturbë nga opinioni publik, se janë raste të tushme, sigurisht edhe pornografia dhe pedofilia online janë raste të tushme. Ja, por ajo që ka ndodhur, e rëndësishme është të mos ndodhë vazhdimi. Pra do të pasoja që vjen qoftë tek prindi, pra ti që ka ndodhur fëmijës, peshe fajt, qoftë për fëmijën, pasoja psikologjike që do të ketë në formimin e ti, trauma që ka pësuar, pra i kërkon që të hynë një trajtim të problemit, pasi ka ndodhur. Kalon në ismur që duhet trajtohet edhe nga ana mjekësore pastaj. Pse? Sepse krijohet vartësia dhe vartësia online është një nga smundjet domethënë që janë të kategorizuara, po janë të kategorizuara nga ana mjekësore. A, kanë edhe një vartësia ka përshkallëzim mjekësor, kështu që normalisht do të ata trajtohen edhe si të smur në atë moment. Kur kanë ndodhur e keqja, prandaj përveç pjesës së traumës, pastaj që do duhet të rikuperohet me anë të një psikologu me trajtimin e duhur. Trajtim psikologjik. Kështu që nuk duhet ngelen këto raste vetëm aty brenda hallkës së familjes, por duhet të shkojnë edhe më tej për të ndjekur rrugët ligjore. Po, patjetër. Kjo është domethënë apelimi ose më saktë ndërgjegjësimi që mos keni turp denonconi kur shihni ose më saktë
denonconi që të bëhet hetimi i dur dhe në rast se zbulohet që vërtet është një krim kibernetik, mos keni ndruajtje, çdo gjë ruhet në privatësinë maksimale, nuk bëhet publike, domethënë. Gjithë ekspertimet që kemi u dalim të bëjmë publike në televizion që i ndodhi kjo filanit ose kjo filanit, ne përpiqemi me profesionalizëm maksimal ta zgjidhim brenda konturave të privatësisë. Ajo është pjesa më e madhe e njerëzve, nuk e dinë. Këtë kanë merak, pjesa më e madhe e njerëzve kanë frikë se mos bëhet publike. Plus që shembulli i tyre në kuptimin e privatësisë përsëri, sepse nuk është se këto të dhëna do të bëhen publike, do të bëhet do të jetë me vlerë për gjithë ata që nuk do të bien prej këtij krimi, sepse duke u goditur burimi i një dukurie, një krimi kibernetik, atëherë do të thotë që do të ulet mundësia që ky krim të përsëritet tek fëmijët e tjerë apo tek njerëz të tjerë. Ne ndoshta do të kemi raste dhe herë të tjera kur të kemi në studio për të ndalur tek secili target group, tek familja apo tek grupimet e tjera shoqërore. Ndërkohë që sot po japim këtë informacionin e përgjithshëm, po themi, çfarë janë krimet kibernetike, si duhet të parandalojmë, çfarë duhet të kenë kujdes të gjithë të rriturit, por edhe fëmijët nën kujdesin e tyre. E rëndësishme besoj është edhe kjo liria që një pjesë e prindërve me dashje apo pa dashje ju kanë dhënë fëmijëve një tablet apo një celular në përduar pas një lloj kontrolli, duke i lejuar të hapin profile edhe në moshën të vogël, jo moshë madhore, edhe këtu qëndron edhe çalojnë të gjitha problematikat. Ndoshta çdo prindër shikon si një mënyrë për të plotësuar një dëshirë fëmijës, por nuk marrin parasysh se cila është pasoja e kësaj dëshire, që është e parakoshme për të thënë të vërtetën. Sepse vlen të ketë një moshë caktuar, të ketë pjekurinë e caktuar në mënyrë që të di përse ta përdor internetin dhe gjithçka, gjithë shërbimet që ofron përdorimi i tij. Po, gjithë në momentin që ti arrin në rjet dhe në internet, që është rjeti më i njohur interneti, domethënë, që aty fillon rrezikshmëria. Forma të tjera, meqense nuk e përfundova, janë në shantazhet kibernetike, që janë shumë të theksuara. Domethënë normalisht goditet një target group i cili e ka mundësinë ekonomike, kategori ose që janë figura publike, ata goditen shumë sepse synohet të krijohen lidhje online të cilat janë fake, janë falso. Ju krijohen lidhje fake me profile falso dhe goditen pastaj nëpërmjet emailëve dhe shantazhohen. Nëpërmjet videove, fotove. Nëpërmjet videove, fotove, të cilat mund të jenë shpesh edhe të montuara. Kjo është puna pasaj ekspertëve që duhet ta verifikojnë. Është kjo. Akoma më të rënda. Do më sa vijnë dhe bëhen më të rënda dhe prapa ajo bimbja e kokës pastaj. Ka patur në rajonin e Korçës? Në rajonin e Korçës kemi patur disa raste normalisht me privatësi maksimale. Janë trajtuar. Për fat të keq disa raste nuk janë arritur të zgjidhen sepse shpeshherë autorët e sulmeve janë ekspertë. Dhe ekspertët arrin të mbulojnë gjurmë ose kriminalët kibernetik, si i quajmë ne, janë të dy kategorive, janë cracker dhe hacker. Ne jemi mësuar të quajmë të gjithë hacker, por shumë e gabuar. Cili është ndryshimi mes po, hacker, po, të flasim hackeri që ne edhe media e lakon gjithmonë hacker. Po, edhe kjo është shumë gabim, pse? Sepse hackeri është një keqberës, nuk është keqberës, më saktë është një dikush që e bën për pasion. Përpiqet të modifikojë diçka për pasion, por asnjëherë nuk ka qëllim të bëj keq ose të prej pjesën të përfitojë nga pjesa financiare. Krakeri është vërtet në zbatim ato njohuritë po, e tij. Në zbatim ka dëshirë që të bëj të zbuloj gjëra të tjera. Provon diçka të vetes. Dhe kjo është. Vendet perëndimore të cilat janë shumë përpara nesh në këtë fushë ju propozojnë kontrata amaramente hakerave, duke parë që ata janë shumë të aftë. Janë të aftë. I marrin në krahun e tyre, domethënë, i marrin krahun e ligjit. Ndërsa krakeri është ai keqbërësi i cili nuk fal. Nuk fal. Ai i bën të cili gjitha për përfitime, i bën për përfitime financiare, morale. Normalisht kryesorja është financiare, po pse jo dhe shpirtërore morale. Dhe shpirtërore morale. Ose për akmarrje, domethënë. Për një shantazh. Për një shantazh, për një dhe këto ofendime. Kjo është diçka që nuk e dinin, pra kraker dhe haker janë dy kategoritë e atyre që krijojnë ose shkaktojnë një krim kibernetik. Po edhe në rastin e hakerimit, cilësohet krim kibernetik dhe ai? Po. Cilësohet krim kibernetik. Pavarësisht sa ai e bën për cilësohet, të bënë zbatim njohuritë. Cilësohet deri në momentin ku nuk, domethënë, fillon cilësohet nga momenti ku shkaktohet përfitimi nga anë e atij që krijon, që bën sulmin, domethënë. Deri në moment që ai nuk ka përfitim, normalisht nuk cilësohet. Pastaj fillon cilësohet dhe aty ai ndryshon nga hakerët. Ne kujtojmë sulmin ndaj Wall Street-it pa kohë më parë. Ato janë sulme shumë të sofistikuara. Ne kemi sulme këtu në qytetin tonë, domethënë ka ndodhur shpeshherë që kemi më shumë kanë qenë kriminal ose
krahër atu uaj, që kanë sulmuar disa herë bankomatet e bankave, por më ka bërë përshtypje, bankat kanë një nivel shumë të lartë sigurie. Dhe kujtoj para disa vitesh që ato kartat që kartat e klonuara ose kanë kapur bankomatet nëpërmjet tastierave të dy fishta dhe disa që quajmë ne pirunëve, të cilat bëjnë bllokimin e lekëve dhe ata bëjnë sulmin dhe në momentin që klienti i duket sikur lekët nuk dalin dhe janë bllokuar, ai ka vendosur një pirun. Klienti largohet, ai shkon tre shumë, domethënë, dhe bën disa herë këta janë ndodh dhe kjo me janë shumë banale, duken shumë banale. Un kam bërë një kam bërë disa trajnime me klientë të bankave dhe kam vënë re që megjithëse bankat kanë një nivel shumë të lartë sigurie, kanë kemi një gabim këtu në Shqipëri, përdorin pinet me 4 shifra. Çfarë do të thotë kjo? Që duhet një duhet minimum me 5 shifra. Një variacion tjetër për 5 shifra. Janë me 5 ose me 6 shifra pinet. Pse? Sepse në momentin që keqbërësi arrin ka sulmuar bankomatin dhe ka lidhur një dekryptus ose D që bën deshifrimin e kodit. Ai kur ka 4 shifra ka 9999 raste dhe ajo e bën për një kohë shumë të shkurtër dhe shumë e thjeshtë ty të gjej pinin. Koha për ta zbërthyer. Koha për ta zbërthyer. Shton... Kurse kur ka 5 shifra është e pamundur duhen orë të tëra dhe nuk arrin domethënë domethënë për një numër. Për një numër. Shifra sa banale duket po probabiliteti është probabiliteti është matematikë. Ndryshe. Dhe kriptografia është domethënë. Është propozuar për banka që të shtojnë masë. Është propozuar, po ajo varet nga udhëzimi që duhet i jap, domethënë. Është një sistem i cili duhet ndryshojë gjithë nëse ndryshoj. Shtohet një numër. Gjithmonë është një projekt ligj me vete, domethënë që duhet të vendoset. Pra ka shumë për të bërë. Pak. Dhe është folur shumë pak, pavarësisht se jemi të gjithë të rrezikuar që në momentin që ne kemi një akses në internet, pavarësisht se cila është aparatura apo pajisja, laptopi, kompjuteri, celulari, tableti, por flitet pak në vendin tonë, kështu që duhet flasim më shumë, të ngrejmë zërin më shumë, po. Që t'ju japim më shumë instruksionet gjithë atyre që janë duke në ndjekur, të kuptojnë nga se rrezikojnë ata vetë dhe fëmijët e tyre. Për këtë do të kemi shpeshherë në studion tonë për trajtuar tematika të ndryshme, për të ndalur ndoshta më gjerësisht dhe më në detaje tek secila problematik, sepse të gjithë duam të dimë më tepër. Të gjithë jemi të rrezikuar, ëh, me gjithë ato që ti sapo na the, ne të gjithë u ndjejmë që na u tundën themelët. Madje krimi më i thjeshtë kibernetik që ndodh më rëndom, cili është? Se mbase krimi më i thjeshtë kibernetik është spami dhe phishing. Domethënë, në emailet tona shpeshherë na vijnë oferta, po. Na vijnë reklama të padëshiruara, ftesa, po. Të cilat ne dashje pa dashje i klikojmë. Dhe çfarë ndodh? Tani normalisht masat e sigurisë dhe vetë antiviruset dhe kompanitë antiviruse i kanë shtuar masat e sigurisë dhe i luftojnë këtë fenomen. Kan vënë filtrat e tyre vetë kompanitë e emailëve, por përzgjedhjen e kalon vetë në spam. E bën përzgjedhjen po. Të njofton ajo thotë është spam ose e kalon në spam dhe të thotë do ta kalosh e një këtë adresë të dëshiron. Po. Ti domethënë je prapë shumë i rrezikuar edhe këtu. Edhe në këtë rast. Je, sepse çfarë ndodh? Ndodh që keqberës të ndryshëm me adresa fake. Ty të dërgojnë e-maile urimesh për vit të ri, urimesh për ditëlindje dhe ti mendon se është shoku jot që ta dërgon. Dhe ti e klikon atë kartolinë. Bashkë me atë kartolinë se bashkë kanë gjetur një program shumë i thjeshtë që quhet Keylog, që është më banal dhe ka shumë më të sofistikuar, domethënë vitet e fundit Keylogët janë luftuar shumë. Ajo çan bën, ajo të shkarkohet në kompjuter ty ose në celular ose kudo dhe pa pëlqimin tënd. Pa pëlqimin tënd sepse është e bashkë kanë gjetur me kartolinën, ti kur jep klik, ti ja ke dhënë pëlqimin sepse ti ke klikuar kartolinën. E kupton, nga ana teorike është si proces është i rregullt. Dhe ti që në atë moment çdo gjë që ti shkruan nga tastiera i shkon në një format teksti autorit të sulmit në email. Domethënë në një orar ditor. Po, ai të ka vendosur një orar ty, ti ka vendosur në një domethënë në një rrezë 24 orësh për shembull. Çdo gjë që ti ke shkruar, aty në kur përcohet ora e 24 ti shkohet në format teksti dhe mes të tjerave ti ke shkruar disa pasorde aty. Ai arrin ti kap dhe ai ka kontrollin total të jetës tënde. Në fund fundit. Sigurisht këtu merren edhe pasportet e rriteve socialeve, po. Të Facebook-ut e tjerë të tjerë që shumë kush e ka psuar që i është vjedhur po. Facebook-u për shembull. Por nuk kam për denoncime, kjo është gabim. A, dhe kjo bëhet. Sepse nëse i bën arrije të parandalohet kryesisht kur keqbërësit janë në një rrezë ku ti mund ta mbulosh. Ne kemi pasur raste ku ka ndodhur, kam pasur një rast konkret, ka qenë një central telefonik në një nga zonat rurale të Korçës, që e merrte nga Telekomi në linjën dhe ajo është sulmuar nga jashtë shtetit. E sulmuan nga jashtë shtetit dhe i ka shkaktuar një dëm rreth 10.000 euro. Nuk kam pasur mundësi
ta paguaj normalisht sepse se ka shpenzuar ai. Ata e kishin thyer sigurin. Figuronte sikur e kishin thyer nga një vend i Afrikës, nga Kongoja. E kishin ndruar edhe IP-n e figuronte. Ai bëri denoncimin sepse dëmi ishte i madh, kishin ndruar IP-n dhe doli që kishte qenë në Gaza. Nga Gaza e Palestinës kishte qenë. Tani imagjino çfarë kosto ka ti të shkosh në Gaza, që është vetë të tjera është dhe një zonë lufte, domethënë. Të angazhosh ekspertët, të shkosh aty të bësh hetimet është e pamundur. Domethënë dhe u gjet një marrëveshje me klientin dhe me kompaninë. Edhe u mbyll. U mbyll po. Nuk duhet të ndodhë, sepse duhet të shkojë deri në fund. Ndërkohë që përveç spamit kemi dhe phishing. Phishing është më e rrezikshme sepse të kërkon të dhënat e kartave të kreditit, ne të gjithë sot bëjmë blerje online. Pa. Dhe blerja online siç e dini ju bëhet shumë thjesht. Mjafton të futesh kodet e kartës dhe atë kodin me tre shifra më pas. Po, që është kodi sigurisë. Ajo ti ja ke dhënë autorizimin në atë moment. Dhe s'ka dencën, në fakt s'ka dencën e kartës e kërkon si masë. Ti ja ke dhënë autorizimin. Pra, është e rëndësishme që të gjithë ju që blini online të blini nga faqet të cilat janë certifikuara. Kan janë certifikuara, për shembull. Të certifikuara dhe pa bërë reklamë. Elementi më i thjeshtë që kushdo në formë të thjeshtë mund ta kuptojë është përpara adresës ku ju blini duhet të ketë HTTPS. Të ketë edhe atë send të sigurisë, domethënë aty ka certifikata, ka bler certifikata sigurie dhe është e siguruar, nuk ndodh që edhe me HTTPS të ketë fake, domethënë. Me gjitha pjesa më e madhe e faqeve online ka krijuar mënyra të tjera pagesë, jo nëpërmjet kartës, por nëpërmjet regjistrimit në një siç është PayPal. PayPal ato janë shumë të sigurt. Po, janë shumë të sigurt, siguria është maksimale. Dhe shumë të tjera janë. Megjithatë kjo është sigurt, ajo është rrezik më i madh dhe që është shumë i thjeshtë, që mund të ndodhë shumë thjesht. Në një blerje online, meqense sot ka banka në Shqipëri që e kanë, domethënë, me një klikim blerjen dhe është e gabuar. Ka banka që e kanë edhe ato bënë të bezdishme sepse e kanë me 4-5 maha sigurie. Dhe ajo me kod sigurie. Me kode duhet të presësh dhe të vinë në email, të vinë celular. Klienti mërzitet edhe nga këto. Duhet të ketë masa sigurie të ndërmjetme. Ato 2-3 hapa të nevojshme që ty të mbrojnë, por jo edhe që të bezdisin. Nuk mund të flas konkretisht normalisht cila bankë ka mund të ditë normalisht të gjitha, po. Ndërkohë që unë do doja ta mbyllja me një këshill për prindrit në mënyrë që të kontrollojnë përdorimin e internetit nga fëmijët e tyre. Çfarë mund t'i këshillojmë paraprakisht, megjithëse ne do të kemi rastin sërish të flasim në studion e mirëmëngjesit për ta shtjelluar më mirë. Duke qenë prind vetë, duke pasur sa e vështirë është me një fëmijë 15 muaj, imagjino sa e vështirë mund të jetë me një fëmijë që kuptojnë më shumë. Që janë më të rritur. Prindrit, për prindrit kanë nevojë të bëjnë, domethënë, disa seanca me grupimet e prindërve dhe t'ju mësohet si t'ju instalojnë filtra të kontrollit prindëror. Shumë tablete, shumë smartphone dhe shumë kompjutera i kanë, thjesht duhen të aktivizohen. Thjesht duhen të regjistruar se si t'i aktivizojnë, është shumë e thjeshtë. Megjithëse ne do ta kemi mundësinë edhe në mirëmëngjes t'i përcjellim këto këshilla dhe ti udhëzojmë se si mundet të ndërtojnë filtra po. Në smartphone-et apo në tabletet që fëmijët e tyre të mos hyjnë ato faqe ku rrezikohen të bëhen. Do t'ju vëmë në dispozicion edhe një guide, do t'ju vëmë një faqe dash në rrjetet sociale ose një faqe interneti ku të ketë guida të ilustruara që të kenë të mundur akses të thjeshtë të ndjekin rrugën si ti bën, po. Po dhe nëse do drejtohen tek një person adapt për këtë punë të themi, të paktën për instalimin e këtyre filtrave të thjesht. Po. Do të ishte zgjidhja e duhur. Mirë është ta dinë vetë, sepse kështu janë të vetëdijshëm dhe shkurtojnë dhe rrugën. Dhe në çdo rast të njëjtë papriture mund vendosin filtra të tjerë duke ndjekur gjithmonë udhëzimin. Mirë, falenderoj, ishte një informacion shumë kurioz, jo vetëm për ata që janë shoqërinë e mirëmëngjesit, por edhe për ne, sepse është një fushë të cilën ne e përdorim, por pak kemi njohuri për çfarë ndodh brenda gjithë këtij sistemi të madh të përdorimit të internetit. Është një botë e pafundme ku ka dhe krimin kibernetik për cilin ne do të kemi rastin deri në fund sezonit do të zhvillojmë disa biseda në studio për t'i prekur pak nga pak gjithë temat, gjithë target grupet që janë të rrezikuar, çfarë rrezikojnë dhe këshillat që si mund të parandalojnë të bëhen viktime një krimi kibernetik. Ju falenderoj juve, duke thënë që edhe në këto momente që ne po flasim mund të ketë dalë një kategori e rekrimi kibernetik sepse teknologjia më atë shpejtësi po ecën. Shpresojmë që të vim në ndihmën e komunitetit duke e ndërgjegjësuar sepse kjo është shumë e rëndësishme, atë dëshirojmë të bëjmë dhe ne. Mirë, falenderoj edhe në emrin tuaj, gjithë ju që jeni shoqërinë e mirëmëngjesit, ishte Thanas Dimço, ekspert i krimeve kibernetike. Do ta kemi sërish të pas dy javësh ditën e martë në mirëmëngjes. Rëdhë shkorça me një mëngjes.